Ulen si përfaqet e mbjela me fasulen kokër madhe e njohur si fasulja plajqi në fshatin kreshpajnë të bashkisë e malicit. E gjithë kjo ka ardhur përshka këtë kërkesave jo të mjaftueshme të tregut vendas, por si pas fermerve, ajo që kanë dikuar në uljen e këtyre si përfaqeve, ka të bëjme mungesën e tregut rajonal dhe atë të bashkimit e Europian. Kjo është unikale edhe që i përgjigje vetëm disa zonave të veçanta. Ekspertët e Europianit ka ndalë në përfundimin se fasulja kreshpajnë, është një fasule bio e, që konkurojnë në tregun. Ne do të dilni me certifikim tonë, me vullën tonë, me të gjitha kartat në tregun Evropian. Nuk kemi kushtet për një makineri që të betë seleksionimi, paketimi, që të arri deri në destinacionin e fundit. Prisnim të na vini nga Italia. Radha është e institucioneve shtetërore për të nëndimuar neve. Klevi Sferatlari është një titër banori këti fshati, a i meret me kultivimin e fasules kokër madhe, por edhe të një varjeteti tjetër, fasules trenare, e cila këtë vit ka mbetur e pashytur. Po është trenare, kjo vetëm zone korqës e korqëse, prodonjët. E marrin e nga Kosovë, po e rrën tregu. Po ka mbetur e këtu ka mbi dhit ton, njëm dhit ton. Vit u shqytë mirë, kurse së të vitë në bejti. Fermerët janë në pritje të certifikimit të këti produkti autokton dhe synojnë që a të gjendet në tregjet rajonale dhe europiane, pasi kjo fasule nuk mund të prodhojt në gjdo vend për shkak të specifikave që kërkon. Si pas fermerve, certifikimi i prodhimit të tyre do të bëjtë mundur gjetjen e tregut të sigurt dhe shtimin e si përfajsheve të mbjela me këtë kulturë.